fare e së mirës. Kthehesha nga një udhtim i gjatë. Allahu e kishte përcaktuar që në aeroplan të ulesha afër një grupi të rimbe të lastruar, të cilët qeshnin me zë. Zhurma shtohej. Shtullungat e tymit të duhanit e mbushnin hapësirën. Urtia Allahut ka dashur që aeroplanit të jetin mbushur plot, kështu që nuk mund të ndroja vendin. U përpoqja të nxirresha, duke u munduar të kotesha, por ishte e pamundshme. Kur u mërzita, nxora musafin dhe me zë të ulët lexoja Kur'an. Pas disa çasteve, njëri nga të rinjtë u qetësua. Njëri filloi të lexonte gazetën, e të tjerët fjetën. Më befasoi se si një njeri me zë të lartë, edhe pse ishte ulur pranë meje, tha: "Mjaft, mjaft." Mendova se e pengonte leximi i Kur'anit. Unë vazhdova të lexoja Kur'an. E pash se si i vendosi duart në kokë dhe filloi të pëshpëriste. Lëvizi mjaft e pastaj ngriti kokën dhe tha: "Të lutem, mjaft." Ndërprite, nuk po mund të duroj. U ngrit dhe për një kohë nuk e pash. U kthye, më dha selam, më kërkoi falje. Heshta duke mos ditur se çfarë po ndodhte. Por pas disa çasteve të heshtjes, u kthye ka unë me lot në sy. Me zë të qetë më drejtua. 4 vjeta më shumë që se kam bënë kokën në seçte, as që kam lexuar diçka nga Kurani. Të muaj të tërin e kam kaluar në udhtime dhe nuk kam lënë të keqje pa bërë. Kur të dëgjova se si lexon Kur'an, gjithçka më errësua. Gjoksi më shtrëngua. Ndjeva se po më merrej fryma. Kisha ndjenjën se me secilin ajet që e lexoje më godiste rrufeja. I thash vetes: "Deri kur do të jetosh në pakujdesi? Deri kur do të ecësh kësaj rruge? Çka vjen pas lojrave dhe ahengjeve?" Pastaj shkova në banjë, ti pse? Ndjeva nevojë të madhe për të qarë. Vetëm aty mund të fshihesha që të mos më shihnin të tjerët. I fola shumë për pendimin dhe kthimin ka Allahut. Pas e aeroplani ul, më ndali edhe duke se dëshironte të ndaj nga shokët. Me fytyrë të sinqertë më pyeti: "Vërtet mendon se Allahu do të më falë gjunahet?" Në qoftë se pendohesh sinqerisht dhe vendos të mos i përsërisësh gabimet, dije që Allahu i falë të gjitha gjunahet. Por unë kam bërë gjunahet të mëdha, shumë të mëdha. A nuk i ke dëgjuar fjalet e Allahut? Thuaj, o robërit e mi, që e keni ngarkuar me shumë gabime veten tuaj. Mos e humni shpresën ndaj mëshirës së Allahut, sepse vërtet Allahu i fal të gjitha gjunahet. Ai i fal shumë dhe është mëshirues. Në fytyrë vërejta buzëqeshjen, lumturinë dhe lotët në sy. U nda dhe shkoi. Le të jetë i lavdëruar Allahu. Sado që njeriu të kishte bërë gjunahe dhe çrregullime në zemrën e tij, megjithatë mbetet fara e së mirës. Fara e së mirës është në luftë të përhershme në zemrën e njeriu. Andaj ndodh që mbuluesi i epsheve dhe kërkesave të fshihet. Kur Allahu i ia do të mirën robit të vet, atë e mbulon me dritë të udhëzimit e drejton rrugën e të devotshmëve. Allahu thotë: "Atë që Allahu dëshiron ta udhëzoj, ja zgjeron zemrën për ta pranuar Islamin. Atë që dëshiron ta lërë të humbur, zemrën e tij ja bën shumë të ngushtë, sikur të ngjitej në qiell. Kështu Allahu lëshon dënimin mbi ata që nuk besojnë."